Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Medihate Zeqirim, sëmdhënëse gjuhës Shqipe. Së bashku do të mësojmë për fushën kurrikulare, gjuhët dhe komunikimi, lënda, gjuhë Shqipe, klasa e 7. Nisi jam simore, të cilën e kemi përgjithur për këtë orë mësimore është titulli, përmbajtja dhe tabela, kurse rezultatet e të nxënit, të cilat ne synojmë të arrim gjatë kësaj orë mësimore janë. Të kuptoni dhe analizoni titujt nga përmbajtja dhe nga tabela. Të dashur nxënës, nisi mësimore, titulli përmbajtja tabela. Ju mund ta gjeni në librin e gjuhës shqipe klasa 7, faqe 52. Pra, titulli përmbajtja dhe tabela janë pjesë të rëndësishme të disa llojeve të teksteve. Tekstet e shkruara kanë tituj. Titulli tregon përmbajtjen apo brendin e tekstit. Tekstet e punimeve shkencore synojnë të tregojnë se për çka bën fjalë punimi shkencor. Titujt e librave shprehin në mënyrë të përgjithsuar çështjet që trajtohen brenda atij libri. Titujt e gazetave synojnë të rrëmbejnë vëmendjen e lexuesit. Për shembull, titulli një punimi shkencor nga fusha e psikologjisë mund të jetë ndikimi i filmave të vizatuar në zhvillimin kognitiv të fëmijëve të moshës 3 deri në 5 vjeç. Pra, ne kemi përgjedhur disa tituj të filmave, si Hachiko, miku më i mirë, Marli dhe unë, Njerëz të lumtur, Një vit në tajga, Gorilla në mjegull. Funksioni i titullit në një vepër letrare është i njëjtë me atë që ka në tekstet jo letrare. Si, i huaji, titullohet roman një shkrimtarit francez Albert Camus. Emërtimi i huaji ka të bëj me profil psikologjik të personajit kryesor. Mirë po, romani Generali ushtrisë së vdekur nga Ismail Kadare është një titull metaforik. Por, titujt e gazetave janë më intriguos, më ngacmues. Ata luajnë me kurrëshjen e lexuesve, duke përpjekur t'i bindin ata që ta lexojnë tekstin. Përmbajtjet, fusnotat, indeksi emrave janë elemente që në një tekst të kryejnë funksionin e një harte për orientimin më të mirë të lexuesit. Fusnotat na orientojnë për të lexuar më shumë lidhur me një çështje që na intereson, e të cilën e ka përmendur autori. Në këtë mënyrë, ne sqerojmë njohuritë tona. Pra, ne kemi paraqitur një pamje në të cilën tregohen kompetencat e fushave të nxënit, si lexojmë, shkruajmë, dëgjojmë, studim teksti, flasim, ushtrime gramatikore, përdorimi i drejtë i gjuhës. Mirë po, nëse një libër e ka përmbajtjen e temave apo njësive, ne shikojmë përmbajtjen dhe gjejmë çështjen apo njësin që na intereson për ta lexuar, pa shfletuar të gjithë librin. Si për shembull, në ekran është paraqitur një përmbajtje që ka të bëjë me tekstin e gjuhës shqipe. Ja si duket një përmbajtje për të na lexuar punën që ne të gjejmë njësi të cilat neve na interesojnë. Tabelat dhe ilustrimet na ndihmojnë që t'i kuptojmë më lehtë problemet me të ndërlikuara. Fenomenet e ndërlikuara dhe jo shumë të njohura mund t'i shpjegojmë me qartë përmes shembujve nga jeta përditshme. Tabelat janë karakteristike për tekstet shkencore dhe shpjeguese, pasi përmes tyre në mënyrë të saktë dhe të thjeshtë bëhen të ditura shifrat dhe të dhënat e tjera. Ne kemi paraqitur një formë se si janë dhe se si duhet të duken tabelat. Të dashur nxënës, nga një urit që fituat për tekstin dhe përmbajtjen, ne kemi përgjedhur për ju një detyrë shtëpie, e cila është në librin fletore pune klasa 7, në faqe 64. Ju dëshirojmë punë të mbarë dhe suksese. We'll be right back.
Thank you.